Mirëmbrama, ju përshëndesim nga show Fol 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 shqip. Kurrë n'jetë tem s'e kisha lon pa i shku te shpia me thonë. Mund të flasim për çka do, vetëm për atë jo, ai është temë që ende dhe mos më lini vet. Në kohën kur unë kam dalë si këngëtare, ka pas disa kritere derisa e ngjit në skenë. Dhe sot unë i shoh disa, sidomos për këngëtare, mm -hmm. e para është që paraqitja e tyne... Sipas teje, kush është numër njëshi i historisë shqiptare për muzikë. E çka është kjo që s'është sëmundje? Shkurte Fejzën e kam si e kam pas gjithmonë si nanë. S'paske pas një. Prandaj mos më lini vet. Thoni çka ju bjen. Mos u largo. Mos u largo, po të lutem shumë. Dikur ti m'u lutke mua, tash të lutem unë. Kjo pajisja mobile që e kom ndërtu une, po. falë ndërtimit të, të disa komponente të gjysëm përçuese, mund të punoj nga dy javë deri në një muaj pa pas nevojë të karikohet në një energji alternative. Dhe kjo pajisje mobile e, mund me mat diabetin në gjak? Fol Shqip, çdo të shtunë, duke filluar nga ora 20 në Radio Televizionin 21.